Kemi gati. Përshëndetje. Në funksion të prioriteteve të reja që ka përcaktuar qeveria shqiptare për institucionin e policisë shtetit, si dhe me qëllim për të dhënë një impuls të ri personelit policor, pasi analizat deritanishme të punës së drejtuesve aktual policisë, në cilësinë e drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, krahas masave të tjera, kam vendosur të bëj disa ndryshime e lëvizje në nivel drejtuesish dhe konkretisht. Emrimin e drejtues i parë Lorenz Panganika në detyrën e drejtorit drejtorisë vendore të policisë Tiranë. Drejtues Hamdi Fjora në detyrën e drejtorit drejtorisë vendore të policisë Shkodër. Kryekomisar Gentian Berberi në detyrën e drejtorit drejtorisë vendore të policisë Vlorë. Drejtues i parë Ardian Çipa në detyrën e drejtorit të drejtorisë vendore të policisë Elbasan. Drejtues i parë Alfred Çepe në detyrën e drejtorit drejtorisë vendore të policisë Fier. Drejtues i parë Gjovalin Loka në detyrën e drejtorit të drejtorisë vendore të policisë Korç. Drejtues i parë Neritan Albati në detyrën drejtor i drejtorisë vendore të policisë Durrës. Drejtues i parë Rebania Upi në detyrën drejtor i departamentit për sigurinë publike. Drejtues Edmond Sulej në detyrën drejtor i drejtorisë vendore të policisë Kukës. Drejtues i parë Bledar Çeliku në detyrën drejtor i drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër. Kryekomisar Olton Bistri në detyrën drejtor i drejtorisë vendore të policisë Lezhë. Drejtues Skënder Hitaj në detyrën drejtor i drejtorisë vendore të policisë Dibër. Kryekomisar Alban Dautaj në detyrën drejtor i drejtorisë sanitarorit. Drejtues Sajmir Boshnjaku në detyrën drejtor i drejtorisë kufirit migracionit Tiranë. Drejtues Fatmir Hoxha në detyrën drejtor i drejtorisë kufirit dhe migracionit Korçë. Kryekomisar Sokol Cana në detyrën drejtor i drejtorisë së kufirit dhe migracionit Gjirokastër. Kryekomisar Arben Joca në detyrën drejtor i drejtorisë së kufirit dhe migracionit Shkodër. Kryekomisar Lorenz Sheu në detyrën drejtor i qendrës mbyllur të të huajve në departamentin për kufirin dhe migracionin. Duke filluar që nga dita e nesërme, si drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, do të bëj prezantimin e drejtuesve të rinj të policisë në çdo drejtori, si dhe do t'ju përcaktoj prioritetet dhe objektivat e atyre për rritjen e parametrave të rendit dhe sigurisë publike në luftën kundër krimit. Lëvizjet e mësipërme i paraprin ndryshimeve të tjera që do të bëhen në drejtuesit e tjerë të policisë në nivel vendor. Ndërkohë, jemi në procesin e përmirësimit të akteve normative që rregullojnë veprimtarinë e policisë shtetit, aplikimit të sistemit të ri të vlerësimit performancës si një instrument kyç për të përmirësuar besueshmërinë dhe transparentësinë gjatë ecurisë në karrierë të punojësve të policisë shtetit, si dhe studimit për riorganizimin e përgjithshëm të strukturës policisë shtetit. Ju faleminderit.